Përshëndetje. Po vazhdojmë përsëri me ushtrime përsëritëse për klasën e 8. Vazhdojmë me ushtrimin 16. Numri 8.9993 i rrëmbullakosur me 2 shifra pas presjes dhjetore është. Na është dhënë një numër dhjetor dhe ne duhet që ta rrëmbullakosim atë me 2 shifra pas pjesës dhjetore. Pra ne do të shkojmë tek shifra e dytë pas pjesës dhjetore. Kjo është mënyra që ne i rrëmbullakosim numrat. Deri te kjo shifër duhet të mbetet numri. Për këtë, unë shikoj shifrën brapa, që kam 9. Në qovë se kjo shifër është me madhe ose e barabart me 5, unë do t'i shtoj 1 pra numrit para ti. Në qovë se është me vogël se 5, atëhere numri mbetet ashtu si që është dhe 2 të tjera të bëhen 0. Duke qenë se numri është 9, pra është më i madh se 5, atëherë ne duhet të shtojmë 1 tek numri para. Në qoftë se shtojmë 1, kjo do të bëhet 10, kështu që 1 shtohet këtu, kjo bëhet prap 10, kështu që 1 do kaloj tek 1-shët. Dhe rrëmbullakosja e këtij numri me 2 shifre pas presjes dhjetore do të jetë numri 9 presje 0, 0, pra do të jetë alternativa C. Cila nga pohimet është i saktë? Cili nga pohimet është i saktë. Këtu na janë dhënë disa numra dhjetor dhe ne duhet të kontrollojmë nëse renditja e tyre është e saktë apo jo. Numrat dhjetor, përveç kësaj, na janë dhënë edhe me njësi, pra ne duhet bëjmë kujdes tek njësitë. I shikojmë alternativat më radhë. Tek alternativa e parë, më është dhënë 2.8 metër, është më e madhe se 270 cm, është më e madhe se 3100 mm. Atëherë, le t'i kthejmë të gjitha këto në metër ose të gjitha në milimetër. Le t'i kthejmë në metër, meqense e para është metër. 270 cm në metër, pra në qoftë se bëjmë renditjen e shkallëve të njësisë, ka metër, decimetër, centimetër dhe milimetër. Në qovë se unë duat të konvertoj një njësi më të vogël në njësi më të madhe, unë duat të pjestoj me 10 për çdo shkallë që ajo lëviz. Atëhere, në qovë se unë do konvertoj centimeter në meter, atëhere do të më duat të pjestoj me 100. Dhe 270 pjestim për 100 do tjetë 2.7 meter. Meter. 3100 mm për të konvertuar në meter, këtu ka milimetër. Atëherë këtu unë do ngjitem 3 shkallë lart, 1, 2, 3. Pra do pjestoj me 1000. Dhe në momentin që kjo pjestohet me 1000, do dali 3.1 meter. Pra kjo renditje nuk është e saktë, sepse 2.8-a nuk është më e madhe se 2.7-a. 2.7 nuk është më e madhe se 3.1 metër. Të njëjtën gjë e bëjmë edhe për alternativën B. 46 cm, 4.2 metër dhe 410 mm. Këto po i kthejmë në centimetër. Atëherë, 4.2 metër në centimetër do të shumëzohet me 100, pra nga metër po shkojnë në centimetër, nga njësia e madhe në njësinë më të vogël, kështu që duhet të shumëzoj me 100. Kjo do dali 420 cm. Dhe 46 cm nuk është më e madhe se 420 cm, pra kjo është e gabuar. Shikojmë ushtrimin e tretë, pra alternativën e tretë. 35 mm është më e vogël se 28 cm, është më e vogël se 0.6 m. I kthejmë këto në milimetër. 28 cm, pra nga cm në milimetër, në duhet zbres një shkallë, kështu që e kam shumëzim 10, është 280 mm, e cila është më e madhe se 35 mm. Dhe 0.6 m, pra nga metër do shkoj në milimetër, duhet shumëzoj me 1000, kështu që kjo do të jetë 600 mm. Pra ky barazim
Pra kjo renditje është e sakt 35 mm, është më vogël se 280 mm dhe është më vogël se 600 mm. Kontrollojmë edhe të fundit, 0.7 km, 800 cm dhe 20 mm. E shohim që këto janë numra shumë shumë të vegjël. Pra nëse on do ta kthej kilometër në centimetër, duhet të shumëzojmë, pra i bie të jenë 3 shkallë dhe 2 5, pra me 10 në fuqi të 5. Kështu që kjo do dali një numër shumë shumë më i madh se sa 800 dhe 200. Pra, përgjigja e sakt në këtë rast do të ishte alternativa C, kur renditja është bërë si duhet. Vazhdojmë me ushtrimin 18. Nëse ABC është një paralelogram, gjeni këndin AOD. Pra, ABC-ja është një paralelogram, më është dhënë këndi ABD ose ABO 24 grad, këndi ACD 39 grad dhe unë do të gjej këndin AOD, pra duhet gjej këndin këtu. Çfarë dim për paralelogramin? Ne dim që paralelogrami është katërkëndshi që i ka brinjë 2 nga 2 paralele dhe të barabarta. Pra brinja AB është paralele me DC dhe AD-ja është paralele me BC. Në qoftë se marrim dy brinjët paralele AB dhe DC, do të themi që DB-ja, pra brinja ose diagonalja DB, i pret këto dy drejtza paralele. Në qoftë se bëjmë pak zgjatimin e këtyre, do ta shikojmë. Okay, pra këto dy drejtza janë paralele dhe BD-ja është një drejtës e tretë që pret dy drejtza paralele. Këtu duhet na vinë në ndihmë këndet që formohen kur dy drejtza paralele priten nga një e tretë, që janë këndet Z ose këndet ndërrues të brendshëm. Pra në qoftë se ky këndi këtu është 24, do të thotë që edhe këndi këtu duhet të jetë 24 gradë, sepse këndet janë ndërrues të brendshëm. Tani e kemi shumë të lehtë për të gjetur vlerën e x-it, sepse ne e dim që shuma e dy këndeve të një pasnjëshëm të një trekëndshi do të më japi këndin e jashtëm përballë tyre. Pra 24 plus 39 është e barabart me x. Është e barabart me x. Që do të thot, x-i është i barabart me 63 grad. Në qovë se nuk e dim këtë veti, atëherë mund përdorim shumën e këndeve të brendshëm të trekëndshit. Pra ne dim që shuma e këndeve të brendshëm të trekëndshit është 180 grad. Në këtë mënyrë ne mund të gjejmë këndin që nuk dim, pra njërin nga këndet që mungon në trekëndshin DOC. Dhe më pas, duke patur parasysh që ky këndi këtu është një kënd i shtrirë, nga 180 do zbresim këndin që gjetëm për të gjetur masën e këndit X, i cili prapë se prapë do të jetë 63 grad. Vazhdojmë me ushtrimin 19. Cila është mesorja e numrave? Në një nga ushtrimet e kaluara ne folëm për mesoren dhe thamë se mesorja është vlera që ndodhet në mes të vargut kur numrat janë të renditur nga më i vogli tek më i madhi. Pra në fillim në këtë varg numrash ne duhet të bëjmë renditjen e numrave nga më i vogli tek më i madhi, dhe më pas të gjejmë numrin që ndodhet në mes të tyre. Atëherë numri më i vogël Numri më i vogël është numri 44. Pra i rendisim 44, 47, 49, është dy herë numri 49, e shkruajmë të dyja herët. 49, më pas kemi 51. Më pas kemi 52, 52, 54 dhe
58. Pra gjithse kemi 8 numra. Okay, pra gjithse kemi 8 numra. Me qënë se numrat janë numrat qift, pra numrat e rënditur janë numrat qift, atëherë ne do të marrim 2 vlerat e mezit dhe do gjejmë mesatarën e tyre. 2 numrat e mezit janë 49 dhe 51, pra në qëfë se shikojmë, këte mbeten 3 vlera dhe këte 3, kështu që 2 të mesit duhet jenë këto. Dhe ne do gjejmë mesatarën aritmetike të tyre për të gjetur mesoren. Pra 49 plus 51 pjestim për 2. Pjestim për 2 do tjetë vlera e mezit, e cila është 50. Pra 100 pjestim për 2 do t'japi 50. Pra mesoria e këti vargu numrash do tjetë numri 50. Sa është 1/5 e 2/3? 1/5 e 2/3. Në qovë se do t'i shkruajmë syesat, pra kam 1/5 e 2/3. Do të thotë që 1 pjesë të plot e kam darë në 3 pjesë të barabarta dhe nga ato kam marrë 2 pjesë. Dhe këto 2 pjesë i kam darë në 5 pjesë të tjera dhe nga ato kam marrë 1 prej tyre. Pra kjo është njësoj, si kur të shumëzojmë këto 2 syesa, pra 1/5 që shumëzojmë 2/3, që është e barabart me 2/15. 1/5 e 2/3 është 2/15. Besniku ka 2.2 kg lulështrydhe, ndërsa Artani ka 1.4 kg më shumë se Besniku. Sa kilogram lulështrydhe kanë të dy së bashku? Në fillim duhet të shtrojmë ekuacionin. Pra Besniku ka 2.2 kg lulështrydhe. Shkruajmë të dhënat. Besniku 2.2 kg. Artani ka 1.4 kg më shumë se Besniku. Pra Artani ka 1.4 më shumë, që do të thot plus asaj që ka Besniku, 2.2. Sa kilogram kanë së bashku, pra sa shuma e gjitha këtyre thyesave. Si fillim le t'i kthejmë këto në thyesa, 2.2 është e barabart me 2 her 2, 4 plus 1, 5, 5 të dyta. Them në thyesa të rregullta, është 5/2. 1.4 do të jetë 5/4. Pra Artani ka 5/4 plus 5/2. Për të kryer mbledhjen e këtyre dy thyesave, në fillim duhet të barazojmë emëruesat, që do të thotë duhet të gjej emëruesin e përbashkët të 42-shit, i cili është 4 në këtë rast. Pra do ta shumëzoj këtë thyes me 2 në mënyrë që të përftoj një thyes me emërues 4. 5/4 plus 10/4 është e barabart me 15/4. Pra, gjatë mbledhjes së thyesës, mbledhim vetëm numërusat dhe emëruesi mbetet i njëjtë. Tani pyetja është sa kilogram kanë të dy së bashku, kështu që duhet të mbledhim 5/2 plus 15/4. Emëruesat janë të ndryshëm, pra duhet barazojmë emëruesat, që do të thotë këtë thyes
duhet arrisi me 2. Ne kemi 10 të katërtat plus 15 të katërtat është e barabart me 25 të katërtat. Si që shikoni, këtu nuk kemi 25 të katërtat, por në qovë se e këthejmë këto në një thyes të përzirë, kjo do tjetë 6 e 1 e katërta. 25 pistin për 4 e 6 në petja 1, do thot 6 të plota dhe 1 e katërta. Pra përgjigja e sakt do t'ishte alternativa D. Si përfaqja e një rrethi është 25 cm katror. Rrezja është afërsisht. Atëherë, si e gjejmë si përfaqen e rrethit? Si përfaqja e rrethit është e barabart me pi r në katror. Ku r është rrezja dhe pi është një konstante që ka afërsisht, pra me një vlerë, është një numër iracional, me një vlerë 3.14. Tani, si përfaqja na është dhënë që është 25 cm katror, dhe ne duhet gjejmë sa është rrezja, pra 25 pi rreza në katror. Që do të thot, rrezja në katror është e barabart me 25 që pjeston pi, të cilën ne duhet ta gjejmë se sa është afërsisht, po e marrim pin 3.14. Pra në vlerën e saj të përafërt. Kjo do thot që rrezja është e barabart me rrënjën katrore të, pra logarisim se sa është 25, pjestim 3.14 në fillim. 25, pjestim 3.14 dhe lafërsisht 7.9 dhe rrënja katrore saj e afërt është 2.8. Atëherë, ku e dim ne që, pra, në qovë se ne nuk në lejohet që bëjmë veprime me makinë logaritse, ne e dim që, pra, këtë pjestimin mund të akryem, 25 pjestim 3.14, do në japi 7.9 afërsisht. Ose mund të marim edhe vlerën e prafër 7 ose 8. Tani, si do të logarisim rënjën katrore? Ne e dim që numrat e plot, ose numrat katror, pra numrat katror të plot, janë numrat 1, 100 katror është 1, 200 katror është 4, 300 katror është 9, 4 katror është 16 dhe kështu me radhë. Tani, numrit të cilit ne duam t'i gjejmë rënjën katror është 7.9 ose 8, që është një numër midis 4 dhe 9 dhe shumë afër 9. Rënja katrore e 4 është e barabart me 2. Dhe rënja katrore e 9 është e barabart me 3. Atëherë, numri që ne po kërkojmë, sepse unë kam rënjë katrore të një numri që ndodhet midis këtyre dyve, do tjetë një numër që është midis 2-shit dhe 3-shit. Duke qenë se 7.9 ose 8, pra në qovë se ne marrim të rumbull akosur, është afer 9, atëherë kjo numër do tjetë më shumë se 2.5, pra do tjetë afer 3-shit. Pra ndaj mund të themi që përgjigja e sakt në të rast është 2.8 pa përdorur makinën logaritse. Pra nuk mund tjetë 1.8, sepse nuk mund tjetë midis 1-shit dhe 2-shit, nuk mund tjetë më shumë se 3, as që vëhet fjalë më shumë se 5, atëherë kjo numër do tjetë 2.8. Sa është diferenca midis shumë fishit më të vogël të përbashkët dhe faktorit më të madh të përbashkët të numrave 18 dhe 22? Për ta gjetur këtë, si fillim ne duhet të gjejmë shumë fishin më të vogël të përbashkët dhe faktorin më të madh të përbashkët të këtyre dy numrave. Dhe këtë ne do ta bëjmë duke përdorur faktorizimin e thjesht. I shkruajmë të dy numrat, pra kam numrin 18 dhe 22.
Unë do përdor pjesëtimin për të bërë faktorizimin e thjeshtë të këtyre dy numrave. Duke qenë se këta janë numra çift, atëherë numri më i vogël i thjeshtë që mund të pjesëtohen do të jetë numri 2. 18 pjesëtim për 2 do të më japi 9, dhe 42 pjesëtim për 2 do të më japi 21. Të dyja numra tek, tashmë nuk plot pjesëtohen më me 2, kështu që do vazhdoj pjesëtimin me numrin 3. 9 pjesëtim për 3 jep 3, 21 pjesëtim për 3 jep 7. Vazhdoj përsëri me 3. 3 pjesëtim për 3 jep 1, 7 nuk pjesëtohet me 3, është numri thjesht. Tani pjesëtoj me 7. Dhe kam 1, 1, 1. Tani shumë fishi më i vogël i përbashkët SHVP-ja gjendet duke shumëzuar të gjithë faktorët e thjeshtë me njëri tjetrin. Pra 2 që shumëzon 3 që shumëzon 3 që shumëzon 7. Që është e barabart me 6 herë ose 18 herë 7. Pra kryem shumëzimin e numrave. I barabart me 126. Dhe PMP-ja, pjestuesi më i madh i përbashkët. Pra PMP-ja është, tani do shumëzojmë faktorët të cilët i pjestojnë të dy numrat njëkohësisht, si që janë dyshi në rastin këtu dhe numri 3 në rastin këtu. Pra është 2 herë 3, është e barabart me 6. Ajo që ne na kërkohet është diferenca midis shumëfishit dhe pjestusit më të madh të përbashkët ose faktorit më të madh të përbashkët, pra 126 minus 6 do të jetë 120. 120. Vazhdojmë me pyetjen tjetër, gjeni rezultatin e rrënjës së katrore të 64-s minus rrënjës kubike të 64-s. Atëherë, rrënja katrore i 64-s, pra cili është ai numër që shumëzohet 2 herë me veten dhe jep 64, është numri 8. Minus rrënja kubike e 64-s, pra cili është ai numër që do të shumëzohet 3 herë me veten dhe do të japi numrin 64, është numri 4. Dhe 8 minus 4 do të jetë 4. Pra përgjigja e kësaj pyetje do të jetë 4. Cila është kufiza e 7 për vargun me regull 5 në minus 3? Përsa në kërkohet kufiza e 7, pra A7-a, do të thot që nëja është e barabart me 7. Nëja është e barabart me 7. Kjo do të thot që në formul, në vend të nës, ne do të shkruajmë 7. 5 që shumëzon 7 minus 3. Pra 35 minus 3 do të jetë 32. Kufiza e 7 e vargut me rregull 5 në minus 3 është 32. Trefishi i një numri i zbritur me 5 është 22. Sa është ai numër? Shtrojmë ekuacionin. Trefishi i një numri, pra kam një numër që unë nuk e di dhe e shënoj me x. Trefishi i tij do të thotë 3 që shumëzon x, 3x. I zbritur me 5, pra minus 5, është 22, është e barabart me 22. Pra ne do zgjidhim këtë ekuacion. Kjo do të thotë 3x-i është i barabart me 22 plus 5, 3x-i është i barabart me 22. 7, x-i është i barabart me 27, pjestim për 3, 9. Pra, numri është numri 9. Bëjmë provën, 9 her 3, 27, minus 5, 22. Ushtrimi 27. Një rrot biciklete ka një diametër për 70 cm. Afërsisht, sa rrotullime do të bëj kjo biciklet në rast se përshkron rrug 1.1 km të
gjatë. Atëherë nxjerrim të dhënat. Na është dhënë që një biçikletë, pra një rrotë biçiklete, ka një diametër për 70 cm. Gjithashtu na është dhënë që me këtë biçikletë ne do kryejmë një rrugë 1.1 km të gjatë. Dhe ne duhet të gjejmë se sa rrotullime do të bëjë kjo biçikletë në, do të them pasi të përshkroj këtë rrugë. Atëherë, duke qenë se na është dhënë diametri në centimetër dhe rruga është në kilometër, mirë do të ishte që të përdorim të njëjtën njësi. Prandaj në fillim po i kthej kilometrat në metër. Pra kam 1 pik në centimetër, 1.1 kilometër është e barabartë me sa centimetër, pra do shumëzojmë me 10 në fuqi të 5, në qoftë se bëjmë kalimin me anë të shkallëve që ne i pamë edhe pak më parë. Pra do kemë 110.000. Okay, 110.000 centimetër. Pra në qoftë se kujtojmë edhe një herë shkallët, kam kilometër, hektometër, dekametër. Metër. Decimetër, centimetër dhe milimetër. Pra për të kaluar nga secila shkallë, ne do shumëzojmë 10, 10 herë 10 100, herë 10 1000, 10.000, 100.000. Pra deri këtu kemi zbritur 5 shkallë. Dhe numri do të jetë ky. Tani, nga kjo numër, pra nga rruga, ne do pjestojmë perimetrin e rrethit, sepse një rrotullim i plot biciklete do të kaloj këtë rrugë. Pra do kemi 110.000 pjestim për 70π, pra diametri është 70, atëherë perimetri i rrethit do të jetë 70π ose 70 që shumëzon 3.14. Dhe në qoftë se ne kryejm veprime, do të shohim që kjo do dali afërsisht 500 rrotullime. Pra kjo biçikletë ka bërë afërsisht 500 rrotullime për të kryer këtë rrugë. Kalojmë tek pyetja tjetër. Gjeni brinjën X që mungon në figurë. Në këtë figurë na është dhënë një kuboid, vëllimi i të cilit është 39 cm katror. Është dhënë lartësia 3 cm, gjerësia 2 cm dhe mungon gjatësia. Ne e dim që vëllimi i kubit gjendet me formulën gjatësi, pra L, që shumëzon gjerësi, që shumëzon lartësi, ose A, B, C, që se mund të shënoni ashtu. Vëllimi është dhënë 39, është e barabart me 2, që shumëzon 3, që shumëzon L, pra duhet gjejmë lën. L-ja është e barabart me 39, që pjeston 6, dhe L-ja është e barabart me 6.5. 6.5 cm. L-ja do të jetë 6.5 cm. Ushtrimi 29. Jepet hapja e një figure gjeometrike si më poshtë. Pra kemi një figurë gjeometrike që është dhënë e hapur, na janë dhënë edhe madhësitë e saj, pra është dhënë kjo brinja 8, 10, baza është një trekëndësh, dy brinjishëm, pra me brinjë 5 dhe lartësia mbi bazë na është dhënë 3 cm. Ne duhet gjejmë emrin e kësaj figure, si dhe sipërfaqen e përgjithshme. Tani, nga formati figurës, ne e shohim që kjo është një prizëm,
Dhe duke qenë se bazat janë tre këndshë, atëherë duhet të jetë një prizëm tre këndor. Kjo do të thotë që dy alternativat e para, an dhe bën, mund t'i eliminojmë. Pra kemi dy baza që janë tre këndore, kështu që kjo është një prizëm tre këndor. Tani duhet gjejmë sipërfaqen e përgjithshme. Sipërfaqja e përgjithshme është sipërfaqja e të gjitha faqeve të prizmit. Pra sipërfaqja e përgjithshme në këtë rast do të jetë sipërfaqja e dy bazave, pra dy sipërfaqe e bazave plus sipërfaqen anësore. Sipërfaqja anësore është e përbërë nga drejtkëndshat. Atëherë bazat janë dy trekëndsha, dy brinjishëm. Dhe baza është 8. Pra baza më është dhënë 8, kjo këtu është 8. Lartësia është 3, sipërfaqja e trekëndshave do të jetë 2 që shumëzon bazë her lartësi përmbi 2, pra 8 që shumëzon 3 pjestim për 2. Plus sipërfaqja anësore do të jetë sipërfaqja e 3 drejtkëndshave që e përbëjnë këtë prizëm. Pra drejtkëndshi i parë ka brinjën 8 dhe 10, pra ka brinjë 8 dhe 10, pra do kem 8 që shumëzon 10. Plus dy drejtkëndshat e tjera kanë lartësinë 10 dhe brinjën tjetër, pra është brinja që do pothuajtet këtu me bazën 5. Pra janë 5 që shumëzon 10 plus 5 që shumëzon 10. Atëherë, dyshi me dyshin thjeshtohen. 24 plus 80, 50 dhe 50, pra 180, që do të thot është 204, njësit janë centimetër, pra centimetër katror. 204 cm katror. Pra alternativa e sakt do të jetë C-ja. Kujdes, mos ngatrohemi me dënd, sepse ju mund thoni që po 204 cm katror i ktheur në metër katror do pjestohet me 100. Kujdes, për të kaluar nga njësit e sipërfaqes, për çdo shkallë ne shumëzojmë ose pjestojmë me 100. Pra në këtë rast do pjestoni me 10.000 dhe jo 100. Pra kjo nuk është e sakt. Okay, pra kalimi këtu nuk do ishte i sakt. Dhe përgjigja e saktë është prizëm trekëndor me sipërfaqe të përgjithshme 204 cm katror. Gjeni perimetrin e trekëndshit, më falni, perimetri i trekëndshit të mposhtëm është 30 cm. Ne do gjejmë brinjën më të shkurtër. E thamë edhe në fillim që perimetri një figure është shuma ose gjatësia e vijës së jashtme të tij. Pra perimetri i këtij trekëndshi do të ishte shuma e gjatësive të tre brinjve, që është 3y plus 1 plus y plus 3 plus 5y minus 1. Atëherë, perimetri na është dhënë, kështu që mund ta zvendësojmë. 30-a është e barabartë me 3y plus y, jep 4y plus 5y, 9y. 1 plus 3, 4, minus 1, 3 plus 3. Kjo do thotë që 9y është i barabartë me 30 minus 3. Pra 9y është i barabartë me 27. Kjo do të thotë që y është i barabartë me 3. Tani në qoftë se y është 3, kush do të jetë brinja më e shkurtër? I zvendësojmë 3 plus 3, 6. 15 minus 1, 14.
9 plus 1 10, shu që brinja me shkurtër është brinja y plus 3 dhe ka gjatësin 6. Këto ishin ushtrimet për sërice, uroj që t'ja kaloni mirë.